Si që ndoqët edhe nga sigla, jemi në Ranzi Show, duke u bazuar të produktet e pa fund me një gam të gjërë të tyre dhe në ofron një gam të gjërë mundësish, apo jo, për të gatuar, apo jo, Katerina? Për të gatuar dhe pse jo, tani në këto kohë të ftohtë, ashtu si që thamë dhe herës tjetër, që do të pregatisim supra, do të pregatisim gatime speciale për të patur një shëndet të mirë, për të kaluar mirë të ftohtin e dimrit. Dhe neve sot do të cilim një supë të shoqëruar me krapule me një salcë pikante. Që këto sigurisht do t'i gjeni tek kompania Ranzi, por neve për momentin kemi zgjedhur krapule, ato cungjet e krave të pulës, të cilat fillimisht fillojmë me këto, mënyrën se si do ta pregatisë dhe duke pregatitur gatimin do themi edhe për bërthe sigurisht, por do t'rregojmë edhe në tabelë më mbrapa edhe për të arritur kohën për të qenë domethënë të përfunduara recetat. Kemi krapule, të cilat i kam lar, i kam bërë gati, ndërkohë jam kujdesur që kam vendosur një tenxhere me ujë që shikoni ka filluar të marrë valë, kam shtuar dhe pakës krip, sepse kripën do ta hedhim në momente të caktuara. Pra, hodhëm fillimisht ujin, një litër e gjysëm, pak krip dhe shtuam tani këtu edhe këto cungjet, pra krahët e pulës. Faleminderit Niki. Dhe tani do t'i lëm kështu të qëndrojnë për 5 minuta, pra nuk do t'i lëm më tepër, thjesht dua që të marrin 2-3 valë dhe më mbrapa do të heqim këto krahët e pulës, do t'i vendosim në një tavë dhe duke spërkat me pak krip dhe piper, pak vaj dhe do t'i vendosim në furqë të na piqen, sepse thash që këto ne do t'i shoqërojmë me një salcë pikante. Këto pra salcë e pulës do t'i bëjmë pikante. Pikante, po. Dhe supën e kemi më vete. Do ta kemi më vete. Pra, në këtë 1 litër e gjysëm ujë që vendosim që të zihem këto krahët e pulës, do të përfitojmë këtë lëngun dhe me këtë lëng ne do të përgatisim një supë. Një supë që do ta bëjmë me karrot, do ta bëjmë me makarona. Fokusojmë pak vëmendjen se ndoshta kur e shohin te tabela të gjithë përbërësit do t'i themi avash avash që t'i shënojmë, sepse pjesën e parë ne ka që kemi mundësinë për sot, do të shkëputemi dhe në pjesën tjetër do t'a gatuajmë. Pra, receta jonë e parë është supë shoqëruar me krapule pikante. Përbërësit i kemi në tryezë, sigurisht pjesa më e madhe prej tyre na vin nga Ranzi. Do të përdorni për të supë 2-3 karota, një lugë gjelle gjalp, 2 lugë gjelle vajulliri, një filxhan makarona fide, cilat makarona kemi të zgjedhur nga ato gluten free, pa gluten. Njëra në tjetrën nuk është problem, pra një lloj makarone ose po, të dyja granora po pa gluten, është një zgjedhje dhe shumë e shëndetshme mbi të gjitha që vjen nga Ranzi, një lugë gjelle koncentrat perimesh robo, një lugë gjelle nisështe, një të verdh veze, pak lëng limoni, krip, piper të zi, majdanos, 1 kg krapule, të cilat i vendosëm për të zierë dhe salcë speci pikante. Mos më thuaj që kemi këtë të gatshme që ishte që vjen si e ëmbëlle pikante. Dhe pikante që është një salcë shumë e mirë për të shoqëruar këto krahët e pulës që thamë që do t'i përfundojmë edhe në furrë. Po. Takojmi në pjesën tjetër për të realizuar supën, sepse do të presim të zinë krahët, cunget e pulës. Po, patjetër për vetëm 5 minuta. Ja ku mbërritëm sërish në guzhinën tonë. Besoj se zonjat që janë duke në ndje kur janë të interesuar ato më thënë se si do të ndërtojnë një supë. Se si do vjojmë më mbrapa, neve fillimisht kemi thënë që kemi pasur sot për të pregatitur krapule ose cungjet e krahës së pulës, të cilat të thamë që do t'i zihem në ujë të valuar për 5 minuta. Ne këtë veprim e kemi bërë sepse ndryshe nuk do të kemi patur atë kohën për të treguar se si do të ishte përfunduar receta dhe si do të vijojë në vazhdim. Kështu që neve e zihem për 5 minuta, i hoqëm cungjet, i vendosëm në një tavë, në një letër që nuk ngjit, i spërkatëm me pak krip dhe me piper dhe me pak vaj ulliri dhe i vendosëm në furrë që të na bëhen gati. Ndërkohë kemi mbajtur këtë lëngun këtu për të përgatitur supën dhe do ta lë dhe supën tani për një moment sepse dua që përsëri të harikon e recetës së dytë më falni, për të shtuar, sepse supa është shumë e thjeshtë për përgatitur. Do t'a tregojmë me njëherë sa të bëj përgatitjen e peshku, sepse duhet i vëtë të dyja njëkohësisht për para, për të treguar recetat të përfunduara. Ashtu si që juve i doni të shikoni se si dalin në fund recetat. I tregojmë, me gjithë se kemi shumë. Në këtë do të bëj tani, kemi këtë orizin, që është parbojt, që është një orizi veçan kuj, që neve këtë unë të asil të zjerë. Fillimisht edhe këtu kam vendosur, filloj me orizin
fillimisht dhe tregoj pasaj për punën e peshkut sepse është diçka dhe kjo si e veçantë mund ta them. Në një tenxhere kur kemi vendosur, nëse do të kemi 2 filxhan oriz, 4 filxhan e gjysmë muj. Ndërkohë un jam kujdesur këtu dhe kam shtuar edhe një lug nga ky robo, koncentrat perimesh për të aromatizuar. Pra hedhim orizin, kam marr varr, e kemi larë dhe e hedhim. Thjesht i bëjmë një përzierje. E përzihemi këtë lugën kështu. Edhe me pak skrip, sepse krip ka vetë koncentrati, kështu që nuk ka nevoj, dhe pak vaj. Pak vaj. Dhe do t'i vendosim kapaku. Gjithmonë e përdorim Himalajën, kripën roz. Po, pa tjetër. Është mjaftushëm, sepse ka edhe koncentrati, kështu që është mjaftushëm, nuk e edhe më tepër. Pa. Dhe do t'i vendos kapaku. Tani, do t'i vendosim kapaku dhe do t'a lëmë sa jo të qëndroj të me thënë këtë nga kryoj ato bulzat e para. Dhe sa të nga bëhet gati ajo, ne do t'kalojmë këtu të pregatitja e peshku. Këtë pilaf, ne sot do t'a shëqërojmë me një peshk të cilin do t'a aromatizojmë. Pra mund të përdoni qefull, mund të përdoni krap, mund të përdoni kocë, çfarë do lloj peshku. Nuk ka rëndësi. Rëndësia është salca që ne do të pregatisim për të aromatizuar të peshk dhe do të tregojmë se si do t'a bëjmë. Pra kemi peshkun të cilin këtu e kemi të prerë në fetza të tilla të holla dhe kjo bën që të na piket, pra do të piket në avull, as do skuqet as në furr, thjesht në tenxhere. Do t'rregoj se si do të bëhet. Do të përdorim speca këtu, të cilat u heqin vetëm bishtin, kam edhe të kuqe këto speca 3-4. Pikante janë, por nuk kanë shumë atë. Janë shumë. Nuk kanë pikante, janë pak të. Do të hedh një lugë sa për lezet. Piper të kuq. Një lugë do të hedh turmerik. Po. Si që shikoni, unë e përdor shumë turmerikun, ju kam thënë nuk është thjesht për aromë dhe shije, por është për vlerat e tia ushqimore. Dhe në një salsë të tillë është shumë e domosdoshme për ta përdorur. Pa edhe pak piper. Po. Këto janë bahana të cilat edhe vaj ulliri. Pra do ta hedhim dhe vajin e ulliri, sepse kjo salca pastaj do të jetë për të shoqëruar edhe pilafin. 3-4 lugë është mjaftueshëm. Niki mund ta vendosim. Edhe pak skrip do t'i hidhim aty sepse kripa e ndihmon dhe më mirë, por ne se vazhdojmë dhe ta grim fare. E bëm një salcë homogjene. Do të jetë një salcë për të aromatizuar peshkun. Shpresoj të jetë një salcë të gati. Gati, besoj. Besoj se duhet jetë gati. Faleminderit, Nik. Besoj se ai vaji ullirit e bëri gjithë punën, të drejtën. Sot e kishim pa. Ja, se nuk dua të më ngelet fare nga kjo salca, se kjo është salca e veçantë që do të na bëj shumë të shijshme. Po. E hoqëm. Ta provojmë pak a shumë pikante. Jo shumë, sepse këto nuk po e heq e vendos këtu direkt. Tani me një lug, do ta hedhim këtë salcën e përgatitur. Të dogjini ki? Marini, ishte pak. Ishte pak, po. Sepse lam dhe farzat, por ajo është që do ta bëj të veçantë. Po, po, më pëlqen. Pakës fare ujë që t'ja hedhim, pakës fare. Kjo pjesa tani një përzierje na forcon imunitetin mbi gjitha. Po prandaj dhe tani në temperaturat e ftohta janë kundra grypit. A tham që do sillim receta për kundra? Po. Okej. Okay. Është në rregull. Tani këtë, pra edhe do hamë dhe do forcojmë imunitetin. Ashtu, shumë mirë. Do vendos këtu. Do të kemi një tavë. Të gjithë duhet të kemi ndonjë lloj tave të tillë në shtëpi, mund të na ndodhet një tavë, një tasë, po jo plastike, duam të jetë në këtë mënyrë, po, në alumin. Urdhronik, faleminderit. Tani, këtë në momentin që orizi do të jetë bërë gati, sa të jetë momentin e parë që të ketë filluar për të nxjerrë ato bulzat dhe të përsiset, pra lëngjet e tepërta. Po. Do të marim një letër guzhine, ose mund të vendosim një pjatë dhe do të vendosim këtë brënda në tenxhere ku kemi vendosur orizin për të zirë. Shumë mirë janë. Pra, në një tenxhere, zihem edhe peshku edhe orizin. Shumë mirë. Pra, në avull, si që thamë, do të ndimoj. Ta furem pakës më këti, në regu. E qëjmë direkte. Ta një këtë në tenxhere.
ta shojmë në fazën e orizit, do të qëndroj, po do ta lëm dhe pak këtu që të më bëhet orizi dhe sa të më bëhet orizi, unë do ta lëm këtu për momentin. Po ta lëm këtu që ta kemi që ta tregojmë. Me çfarë do të vazhdojmë ne? Vetë ne do fillojmë tani për të përgatitur supën. Pra, do ta shikojmë në momentin që do të përthithen lëngjet e orizit, do të vendosim tavën brenda, do ta mbulojmë përsëri me kapak dhe një 10 minutë çdo doj dhe do ta kemi gati për ta serviruar. Shumë pak, sepse siç e pat fetzat e peshkut i kam të prera, domethënë në 1.5 cm, është mjaftueshëm edhe do shumë pak për të përgatitur. Filloj tani me supën. Pra, tu tham kemi lëngjet të cilat Niki duhet të shohim nëse janë për gati ato se neve do të sjell ato sepse kanë disa minuta që i vendosëm. Edhe vendosi këtu që ti shikojmë se si janë bërë. Dhe un filloj tani për të përgatitur supën. Pra në një tenxhere do të hedh pak vaj ulliri. 2 lugë vaj ulliri. Shumë të mirë. Mund ta vendosim aty që kanë vënë Niki aty. Shumë të mirë. Edhe do të hedh edhe një lugë gjalp. Pra, odhëm vaj ullirit e tenxherja, tani po edhim gjalp dhe do ka urdisim diçka. Do ka urdisim karotën, thjesht një zbutje e lehtë e karotës, për të aromatizuar bashkë me vajin. Po. Urdronik. Do të hedhim pak kripë edhe me piper, këtë kripën e mirë Himalaja. Piper. Do t'i kavërdisim për 1-2 minuta. Marinarum në gjalpit. Sa të shkri gjalpit, aromatizohet, të zbuten pa karotat, të aromatizohen edhe ato. Dhe më mbrapa tani këtu të shtojmë këtë lëngun, që në kemi përftuar nga zierja e cungjeve. Po. Tani të afroj dyku këtu. Dhe do t'a kthej direkt nik, sepse... Tani në vend të cungut duhet të kemi mish tjetër pule apo jo? Po, mund të përdorni një mish të zakonshëm që të mos e kufizojmë recetën. Jo, pra çfarë mund të ndodhen? Këtë supë mund ta bëjnë edhe pa mish, por unë e sem pak më të pasur për të kaluar. Po flasim që të marrim vaktin e drekës. Po. E kemi në rregull, mund ta marrësh, faleminderit. Ja. Tani këtë sa të marri 2-3 valë, sepse nuk ishte mjaftushëm i nxehtë ujit, marri 2-3 valë, do shtoj me njëherë këtu makaronat. Pa. Neve kemi përzgjedhur këto lloj makaronash. O njërën o tjetërën, një këtë kemi të hapur. Kemi këtë të hapur yllkat. Yllkat, okej. Okay. Dhe këto janë shumë të mira. Po miell kinoa. Kinoa. Ata ju të theksuar makarona me miell nga kinoa. Që është një miell shumë i mirë. Po, kinoa dihet që futet te super ushqimet dhe granoro sjell një linjë shumë interesante pa gluten për gjithë kategorit mund ta përdorin edhe për të prekurit nga diabeti, pra mund të konsumojnë makarona sepse këto janë forma e makaronës, por mielli është nga drithrat shumë të shëndetshme. Atëre, e vendosëm të zjej pra makaronat yllëza dhe karoton me lëngun e cungut të pulës. Tani kalojmë tek tenxheria tjetër. Tani, këtu te tenxheria sa ka filluar tani që të mbaj, domethënë orizi, vendosim tavën. Po, në 10 minutën e fundit i bie të fokusohet, domethënë është përthithur do edhe pak. Domethënë e lëm për një 10 minutësh në një temperaturë tani mesatare. Dhe do të shikojmë mbrapa që peshku do të na jetë bërë gati, orizi do të jetë gati dhe do ta kemi për ta serviruar. Do ta tregojmë mbrapa. Okay. Tu tani presim edhe pakës që të na bëhet kjo pjesa e supës të zjej, filloj të zjej. Salcën do t'i servirim të cungjet, se këto... Po, do t'i servirim, po më përpara do t'i këto makaronat. Pra unë për këtë masën, neve masat i kemi treguar edhe në tabel, se sa do të përdorim. E hodha edhe pjesën e makaronave brënda. Do t'a lëm tani që të zjej, do t'a kemi kujdes se mos na derdhet. Dhe, ndërkohë që do të bëhet gati, sepse një 5 minutë do t'a lëm që të na bëhet gati makaronat. Dhe më mbrapa, do të shtojmë tek makaronat. Një të verdh veze, një lugë niseshte, edhe lëng limoni. Po. Këto do të bëjmë një salcë për të vendosur pastaj tek kjo. Pra, një supa dhe njërë, ka urdisëm në gjalp dhe vaj ulliri,
karotat, më pas hodhëm lëngun e pullës, mund të jetë me cungë, receta është me cungë, që i bëjnë shumë të mira dhe të shishme, dhe kanë dhe shije faktikisht. Shtuam makaronat dhe zakonisht, po, shtuam makaronat, do t'i lëmë për 5 minuta që të zjejnë, dhe më mbrapa do të shtojmë këtë salsën që do t'a pregatisim, me nisështë, nisështë, një të verdhë veze dhe lëngë limoni. Tek nisështja do t'hedhim dhe pak ujë që t'a hollojmë. E bëjmë ndërkohë, e bëjmë ndërkohë. E bëjmë ndërkohë sepse kemi një tjetër hapësirë publiciteti dhe duhet të shpejtojmë pak proceset e punës tonë, përgatitjes së dy recetave. Është e vërtetë, duhet ta vazhdojmë. Thjesht duam që ta shohin këtë pjesën e salcës zonjat, pra niseshte, një luk të plotë niseshte, një të verdhë veze. Ta shkelim pak me ujë niseshte, do të shtojmë dhe lëng limoni, gjithmonë nga robo. Është lëng limoni, të cilën ju e mbani mend që kur e kemi nisur shishen, është tamam si limon i shtrydhur. Hedhim edhe të verdhën, edhe një të verdhëze nga kjo që sa po thash. Tani do të shtojmë edhe lëng limoni dhe këtë salcën e përgatitur hedhim në fund fare. Do ta hedhim. Jo, do ta hedhim tani sepse duam të hedhim ndërkohë publicitet, se më kërkojnë linjën publicitetit. Mbritëm në pjesën e fundit të gatimit të sotëm. Mbritëm, Niki, dhe neve për fatë të mirë, dhe ndoshta juve na pritë tani, po për fatë të mirë neve i përfunduam gatimet dhe të tregojmë tani të servirat, të tregojmë se si të bëhet. Kemi ardhur te supa në momentin e fundit që do të shtojmë tani edhe majdanozin, të grirë shumë imët, të grirë imët, dhe do të lëmë pra një përzierje të lehtë dhe e kemi gati. Nuk lejohet, do me thënë që ta lëmë më tepër. Do ta lëmë supën këtu që të më qetësohet për pak dhe do fillojmë me gatimin tjetër. Me gatimin tjetër që neve bëmë mund të fokusohet këtu edhe nga kamera. Të shikoni se si dhe orizi është bërë gati, edhe peshku është bërë gati dhe që ta shikojmë edhe më shumë se si do të jetë bërë gati edhe njëra edhe tjetra. Pra në një tenxhere zjem orizin dhe mbi të vendosim peshkun që mos përdorim furrë, por të përdorim domethënë një në dy. Me dy peceta do t'i marrim Niki, po do ta lëmë këtu për momentin. Ta heq edhe këtë shpejt. Jep një kapse nga ato, se ndoshta me dy të tilla me kapse, por është gjëra aq shumë sa ta. Është ta kapun me dorë. Se neve nuk na e shohim dhe orizin që është bërë gati. Pra, ky është orizi. Orizi për bojë, po. Që është shumë i mirë. Dhe tani do shohim se çfarë kemi bërë këtu edhe me peshkun. Ana është bërë gati salca dhe peshku. Duket nga madhësia sepse ka rritur madhësinë. Duket peshku edhe ka ndryshuar ngjyrën, zbardhën. Do ta tregojmë pak se nuk duket këtu. Ja, do ta tregojmë Niki, po ndërkohë që do ta tregojmë dhe të serviru. Ja, vendosim tek ja, peshku. Kap njëra, kap tjetra, nga që shumë e nxehtë. Janë të nxehta, ju në shtëpi do t'i lëni të qetësojnë sigurisht dhe pastaj do filloni që ti servirni. Por ne na duhet që ti tregojmë të përfunduara dhe ti servirim orizin. Shikoni orizin se sa i mirë bëhet, sa i shkrifët. Fatmirësisht kemi lënë mjaftueshëm kohën. Po pra, i dham ishte mundësia që ta tregojmë dhe të përfunduar, të tregojmë domethënë se si na u bë edhe njëra edhe tjetra. Peshku bëhet shumë i shishëm, bëhet në avull, zjerja në avull, ruan të gjitha vrerat e tia ushqimore, edhe aq më mirë që na bëhet edhe pikant, për këto, si thuash, nuk do të hedhë më te për Niki, pa. Është mjaftushëm. Tani, do të përdorë. Pra, ajo që ne duam të ndajmë me zonja tona është pikërisht kjo salca pikante që formuam, po të shofim, që gatuam, se sa dhe që i dha shumë shije peshkut ton. Një kilogram peshk, 3-4 tani salca është bërë me këto përbërës, 3-4 speca djegës, një luk çaj turmerik, një luk çaj piper të kuq, vaj, kri piper të zim. Pastaj kemi zjerë 2 filxhan oriz me 4 filxhan e gjysëm ujë ose me lëng perimesh. Pra, specat djegës ju nga ata që përvlojmë, po spec djegës normal, në mënyrë që ne ta shijojmë gatimin dhe jo të mos kemi mundësi të aprovojmë atë. E kemi servirur me orizin parboil, të zjerë pikërisht për 20 minuta sa që ka dhe paketimin tek kutia në ranzit. Zjedhim produktet që janë cilësore dhe ndërkohë
jemi duke e servirur dhe duke e dekoruar pjatën me kërpudha, ullin, janë këto të cilat na ndihmojnë për ta shijuar dhe të kemi një pjatë plotë dhe me shije, vlera ushqimore dhe sigurisht vendosim edhe pak këtu. Okay. Për të ndryshuar një barë pjata, e vendosim këtu në qendër atëre. Pak salcë një gjikë, se kjo salca është që do të na e bëj. Pa. Nuk po e largoj këtë tani ndërkohë. Tepër është mjaftueshëm. Servirim aty. Tjetër, pra kemi tani për të servirur supën. Supën, edhe ajo supë e shëndetshme. Pikën aty. Ndërkohë, sungjeve të pulit do t'i hedhim nga salca që e kemi gati. Sungjet do t'i hedhësh Nikit ti dhe unë do servir supën. Salce ëmbël djegëse. Kjo supë që bëhet shumë e shishme. Për shoqërimin e pulës së skuqur, sungjeve që i poqëm ne, është kjo salca, është e gatshme dhe me të vërtet ka një shije shumë të mirë. Po e hapë se kemi përdorur dhe herë tjetër në gatimet tona. Katerina, do ta hedhim në një tas të vogël apo mbi sungje? Jo, mund të hedhësh direkt sungjeve. Okej. Edhe kjo supa që ka bërë edhe kremoze, shumë e mirë, një konsistencë. Un po jedh pa nga kjo, se kjo vjen ëmbël në djegëse. Ëmbël djegëse dhe shumë e shishme nik. Tani këtu pakës uthu. Më fali, limon, lëng limoni, se unë gatruam. Po, pavarësisht se odhëm të nisështja, verdhe e vezës edhe... Piper. Lëngu i limonit, pra në fund fare. Kjo sup ka lëngun e cungjeve, cilat i zjen fillimisht dhe pastaj vendosëm të piqen. Hauridhisëm me pak gjalë vaj ulliri karotën, deri sa u zbut, më pas odhëm këtë lëngun, i lam të zjen për pak minuta, shtuam edhe makaronat yje të granorës, janë ato makaronat cilat janë me miel, kinoa, po mund të shtoni çfarë do lloj makarone, ne zgjodhëm pikërisht nga granoro. Këto yzat të cilat janë kryesisht për supë, mund t'jenë dhe këto të tjera. Janë tenkas për supë, por duhet të tregoj dhe të shtoj diçka tjetër, që në fund ishtë në majdanos, kërë piper të zi. Në kompaninë e Ranci mund të gjeni edhe këtë këtolloj knorë, për së shknorë thjesht nike, janë makarona këtu, një e pregatitur, po, që kjo do vese atë lëngun, është ere se kam hapur të them dritën, sepse përdora këto makaronat sot, por kjo bëhet që në momentin e parë që ne vezijem ato cungjet dhe marim për 5 minuta. Më në fund e hapa, për bërësit. Për zjerin e për përgatitin e supës, pra... Nuk ka nevojë të kemi asnjë gjë tjetër, thjesht atë lëngun që përfitojmë, të kemi një lugë koncentrat të rrobë... Ok, dhe e zim direkt, dhe e zim direkt. Ka tomate, patate, po, po, i ka të gjitha brënda. Ndryshme, dhe kemi një supë shumë të shpejtë, veçse për 5-10 minuta, dhe do ta kemi gati për ta serviru dhe për ta shijuar. Por, neve sot e solmë në këtë mënyrë, me këto makarona të cilat janë dietike, janë të shëndetshme, janë për diabetikët dhe për të gjithë ne për të patur një trup të shëndetshëm. Po. Pra ka dhe këto, ka dhe makarona, brënda? Po të gjitha, është e pasur, një supe blok. Një supe makarona dhe perime. Qep, domate, po... Po, ja i ka këtu përbërësit, fasulje kafe, përforcuar shi, erza, gjitha, gjitha, gjitha. Ka të gjitha këtu brënda, për t'i shijuar dhe për t'i konsumuar për të kohë. Pra 50 gram me një litër ujë, dirisa të tretet, për 5 minuta, dhe e kemi gati supën. Tash. Të lumshin duar, faleminderit, faleminderit, miropafshim dhe faleminderit që ishit bashkë me ne. Faleminderit Niki, kënaqësi. Shihemi nesër. A keni pyetur ndonjëherë se çfarë kemi të përbashkët? Natyrisht që po. Është vazhdimësia. Forca apo inteligjenca? Përshtatja me natyrën apo ekuilibri brendshëm? 70% e trupit ton përbëhet nga uji. Forca dhe inteligjenca fal kriprave minerale. Ekzistenca është uji. Por bëni kujdes, jo çdo uji i ka këto veti. Uji fab, natyrisht po.